Jam Universal Liu, pse eu kështu më thuaj dokumentën Universal Liu. Kam jam prezantuar më tam. Unë jam zyrtar për integrimin evropian, edhe pse shefi i zyrës komunale për komunitetet dhe këtë më pak në takim sa vaj na pa kishte më mirë më kon këtu. Edhe pse shefi i asoj zyrës, po nuk pat ku edhe unë edhe sinqësinë e zyrtarit për kthim, si edhe për integrimin evropian. Në komunën e FDI-s numri i personave të riadësuar, të cilët janë lajmëruar në zyrë, deri tash është 2858 veta, të cilët i kemi regjistruar, domthonjë që janë lajmëruar. Ka edhe plot raste që po vinë tash që janë kthyer në 2014, 2015, nuk e kanë nuk kanë pas njohuri, nuk janë njoftuar në zyrën e aeroportit që ekziston në një program për ta kthyer. Edhe pse tash shumë janë të interesuar, po vinë pak ndoshta me vonesë, po prapse prapë lajmëruar. Personat pas kthimit kryesisht tash a kthejnë për jashtë dhe kthejnë përmes aeroportit. Aty në aeroport është zyra i cila i njofton këta persona për benefitet cilat mund t'i gëzojnë pas riadësimit, domthonë pas kthimit ty në Kosovë. Domthonë personat që nuk kanë strehem, ka kemi për i tyre shumë, kanë shitë pronën, janë largu dhe më për njëtë matë mirë, se si dhe mos shumica dim që këtë ata persona janë shumë janë mikë për i Kosovës për njëtë matë mirë. Dhe për tyne kemi 30 familje, cëllët pas këthimit tyne, dhe më në janë akomoduar në qendër në strehimit në Prishtin, që nuk kanë pas ku të këthim, dhe më në kanë shqitë pronat e tyne, dhe ne jemi obliguar, si komunë, bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, se kjo është program i Ministrisë Punëve të Mbrojtshme, nuk është program i komunës, ne kemi vetëm zyrën dhe lidhse që bashkëpunojmë me ta. Domthonë këtë ekzekutimin e pagesave, domthonë vendime që janë të rëndësishme, domthonë për themelim biznesi, për renovim, rindërtim, domthonë merren në Ministri Punëve të Mbrojtshme. Domthonë komuna Budejës është vetë zyrën dhe lidhse që përgatit lëndë për ta persona, domthonë edhe një pjesë e vendimeve që merren tash me rregulluar në tre, është persona që t'ju bëhet strehimi, domthonë trajtimi mjekësor dhe medikamentet. Domthonë ta persona kryesisht shumica që janë këthy, jenë të interesun për të medim biznesin. Nga se dhe atje jashtë, ju ka prentu që pas krimin të Kosovë, ju keni më gjithë punë, atë në tash marveshën, ata e din që ju në shuru mes qeverisë Kosovës dhe qeverisë Gjermone. Dhe deri tash, ne i kemi lëshuë 1047 konfirmime. Këto konfirmime jenë të personat që kanë më shuru lajmëruen për mes zyrës punësimit me kryinit rajnem, pastaj kur certifikohen më apliku për themelim biznesi. Në momentin që te aprovohet lënda, ai do të me hap një biznes, do më në komunë, edhe më hap biznes valet, do më në. Po kemi shumë raste që edhe i kanë keshpërdorë, edhe këta personat e këthym, i kanë keshpërdorë mjetët cilat i kanë marrë, përshamë 3.000 euro, na dollim vazhdimisht, një vet kemi bo monitorim, pasi të qëqitën paret, do më në dollim i teren e verifikojmë raste që shumica vej tyre, domthonë ka kesh përdor porrët. Kur më shkup pse se ka hop biznesin, ka thonë jo i kum pas borxh, që jemi një borxh kur im kthye jo, edhe në shumica ka dhënë arsye të tillë. Tash këtu me rregullore tre, tash këta kur të përfitojnë, tash më mjetet do mund thova nuk ju sidën më kanë të. Tash kanë më ble mjetet, nëse lyp mjetet punë për ndërtimtari për shkak ose për bujqësi, kanë më ble mjetet. Edhe tash kanë më shruar një farë lloj kontrate. Edhe nëse mbrana aty në 6 muajve nëse mrena 6 muajve, se një viti i shepa e të mjetët, dhe më alon da më në të mishku në gjykot, edhe prap është i bligu më këtë jetë mjetët cilat i mërë, sa të jakon për më punuve. Jemi alon si mjetë që 3.000 euro, se nështëta mi alon se cilë 3.000 euro si të këthejet, nështëta i shonë edhe me letë për neve, se ja kësha alon 3.000 euro dhe se shë morë më me thore, po ato e në konë që limi, në konë që mishtimi më punuve. Ndërtim të shtëpis, do më vitin 2019, se kjo programi ka fillu pej vitin 2010. Edhe jo në pej fillimi do më në kyqen këtë program, do më në dërtim të shtëpive kemi pos vetëm një person, cilë e ka pos atë themelin e shpis, do më në edhe token e ka pos në prëndësit vetëm. Se shumitë sa që janë këthyë, ja ka pos në prëndë bobs, ja prëndë tajës, ja diska, është tjilë. Edhe Ministria pas këtimit këtyne aplikun shumë për dërtim shtëpis. Përsham është ka shkuar në vitin 2010, ka najt një muaj edhe pas këtimit të onë s'këm shtëpi. Edhe në të najtë ndryshuar edhe këtë pikën në rrugullore, e kanë hitë. Dhe mund të ashe kanë po vetëm rinë dërtim. Nëse personin në fjallë e ka pos shpinë në amën të vetën, tokën në amën të vetën, dhe pas këtimit, dhe mund Ministria ka marrë vendim që
aty kemi një rast, domthonë se tash në 2014, që ju ka bërë analizimin komplet të shtisë. Trajtim mjekësor dhe medikamente kemi 23 persona, cilët përdoren kanë një për trajtim mjekësor dhe medikamente. Pak ushqimore kanë marrë 155 familje. Domthonë këto janë pikat kryesore, domthonë ta personat tradhësuar që i kanë. Domthonë strehim, dëmtim, renovim, pak ushqimore, trajtim mjekësor, asistencë sociale, tash padinë me siguri është më i njoftuar se vinë plot që kërkojnë asistencë sociale, na i drejtojmë tek ta. Edhe këtu në për themelin biznesi, domthonë të gjithë nuk kanë përfituar. Kemi raste që ju kanë refuzuar lon prej ministrisë. Se kemi pas raste kur më dojnë teren, ai familja Tina ka pas biznes, ose i ka pas 2-3 makina të shtrajta në atë dhe ata koordinatorët regional që e vinë këtë dhe jetë, me kam posë gjendin e familjës që shumë e mirë ekonomikisht, edhe për që ata dhe kanë refuzu lonë. Do mos të e pikat kërësore që kënë me pyëtje, sa përket për asistenë socialë, në është ta fatile dhe në numërin për afërsisht. Kërështë, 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 kër